A duhet të krenohet salaria me Selam Husajn? Po pse vetëm ajo? Heroin t'i përkasin pjesës ndryqme të shoqërisë, e cila ngjason me diellin, ai ndriçon dhe ngroh për të gjithë. Pastaj salaria ka dhe pjesën e saj të errët, sikur se çdo fshat tjetër. Përfaqësuesit e kësaj të fundit e bëjnë pis emrin e luftarit, sepse janë shembulltyre blozës në dukje dhe në shpirt. Le t'i shmangemi konformizmit. Pse të mos t'i themi gjërat siç janë? Selam Husajn ka një familje dhe një fis, një përdhëmbesa. Ata trashëgojnë gjakun e tij. Pikrisht këtyre u përket së pari heroi, pastaj kombi. Ata që nxitojnë ta mbyllin luftarin në grykën e vendlindjes, kërkojnë t'i zvoglojnë për masat, sa keq dhe sa dritshkurtër që janë. Shkoni te varri i Binoku, i kalit ti. Ai ju atregon sinoret ku shkeli këmba e Zotit, nga Tepelena në Janin, nga Gjirokastra në Kurvelesh, nga Drashovica në Vlorë. Harojnë që Selam Husajn është biri Vlosës dhe Këndrevicës. Në rinin e ti jetonte si luftar. Është i pari profesioni shqiptare që smësohet në shkollë. Tashmë jeton në kujtesën tonë dhe në panteonin e lavdisë. Qëndron mes të gjallëve, është njëri nga heronjt legendarë. Atëherë, Shqiprinë e Jugut e shkrumboi Greku me urët e zjarrit. Edhe ky ishte krah luftarëve të tjerë. Morëm plag, por supergjunjën, gjyllet me zinxhir hidheshin lartësinë e kodrave të Bezhanit. Suadim e marrë të vrarëve, as vendet e varrit. Më shumë se 500 trima nga labria u përgjakën për të mbrojtur Janinën e Bukur. Atë detaria më kohet në djep tok me qumështin e Gjirit. Vitën vonë, mbretëria e Italisë pushtoi vendin tonë. Ishte viti 1920, viti i Kongresit të Lushnjës. Luftari ishte në ballin e rezistencës, si për kodrave me ullishte në qytetin bregdetar të Vlorës. Përreth ishin trima nga gjithë krahinë, lumi Vlorës, Bregdeti, Kurveleshi, Lopsi, Buzi. Pikrisht aty hodhi sharkun si për telave me gjemba. U bë legend dhe u fut në këngën e ati rëbeshi popullor. Shqiptarët po luftojnë me një mbret 20 milion. I kam buluar haresa emrat e tjerë luftarëve të kësaj epopeje në Kot, në Kanin, në Drashovic. Kronikat popullore kanë bërë aq sa kanë mund. Askush guxon të mohoj kontributet e Osman Haxhiu, Qasim Kocullit, e shumë luftarëve tjerë të shquar të Vlorës. Muajt e fundit, heroit të Belenas i kanë ngritur një shtatore. Prandaj, e shikoj jo thjesht dhe vetëm si një identitet njerëzor, por si modelin sublim të popullit që guxoi të përballet me vdekjen për të kaputur vargun e robërisë. Është i bekuar ai që ditë ndahet me botën para se ajo të ndahet me të. E, çuditërisht mungesa e tij të jetoj përsëri mes të gjallëve. Askush s'ka bërë analiza shteruese për ndryshimin mes pushtuesve të huaj dhe okupatorëve të brendshëm. Këta të fundit i përndjekin të gjallit pa mshirë, tërsa të vdekurve u ngrejnë monumente. Mos vallë për t'i nderuar, s'mund të besoj të nderimi atyre që se njohin nderin. Po përse atëherë? Për t'i joshur turmat, sepse joshja është një lloj pushtimi i butë, një rënim paqësor i mureve të qendres. Një përfitim dyshues për herë zvendëson fyerje. Unë kam derdhur pjesën time të gjakut që shkur, më shumë se tjerët. E them këtë duke flakur modestin. Ata lumen gjaku derdhën pra dheun, jo për pushtetin, të djeshmin, të sotshmin, apo të nesërmin. I kam pirë kupat e shkenjimit, qysh në rinin time. Janë po ata njerës, me fityrat të vërerosura nga urrejtja, që nëzitojnë të vendosin kurorë, a thua se u dhimë se në të rëndë më shumë se sa njerësve të gjakut të tyre, tashmë të shpërfilur nga këta sundimtarë. Mungesa e lirisë është dhimbja me madhe shpirtërore. E pikrisht kjo dhimbje shndron njeriu në statuj. Selam Husajn është me ne dhe mes nesh, sot e përherë. Sepse ka fituar pa vdeksin. A ti dhe i gjithë martirëve u përullën me nderim të thellë dhe fjalë zemre. Paqe mbi ju.